Me zhurenca në Komisionin e Ligjeve rëzon propozimin kryesor të Ministrisë së Drejtësisë, gjet shqyrtimi dhe më pas miratimi të projekt ligjit për dëm shpërblimin e ishte dënuarve politik të regjimit komunist, që parashikon të dëm shpërblimin e plot financiar brënda 12 muajve të kategorisë mbi moshën 85 vjeç. Komisioni Ligjeve me votat e të dy palëve uli moshën e dëm shpërblimit në 70 për gratë dhe 75 për burrat. Duke marrë edhe moshën mesatare europiane, atë që tha zoti Fino, që 75 vjeç, të ndajmë sipas gjinive 70 vjeç për gratë dhe 75 vjeç për burrat. Ata që do të marrin këstin brenda i viti mbi këtë moshë. Le të hedhim votim amendamentin e zotit Hoxha që mbështetet nga zoti Alibeaj dhe zoti Fino. Dakord kështu? Kush është dakord me amendamentin e zotit Hoxha? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kundër? Nuk ka abstenime, nuk ka miratohet. Përfaqësuesja e Ministrisë së Drejtësisë shprehu pakënaqësi lidhur me vendimin e komisionit për uljen me 10 vjet të moshës për dëm shpërblimin e ishte dënuarve politik në regjimin komunist, duke argumentuar se në draft parashikohej dhe fondi financiar i cili do të duhet të ndryshojë sërish. Por këtë herë në shifra më të mëdha. Në qoftë se ne diskutojmë për ndryshime të kostos financiare të parashikuar me këtë projekt ligj, jo vetëm që jemi në kundërshtim nga pikpamja edhe teknikës legjislative. Gjithmonë ligjet shoqërohen me një kosto financiare të saktë. Qeveria ka ardhur me një kosto financiare. Nuk është diskutim parimor, por është diskutim teknikës legjislative. Nëse ne do të hapim edhe një herë kategorinë, do thotë që duhet të aplikojmë edhe një herë ndryshimin në buxhetin vjetor të miratuar tashmë. Pas votimit që bën komisioni që janë të gjithë të vullnetshëm dhe të lirshëm, gjithë deputetët, nuk ka të drejtë, edhe sikur ministri i vetë drejtësisë ishte këtu, jo më të mos ministri i drejtësisë së drejtorie, të vënë në pyetje një votim që bëri komisioni. Në fund fundit ne marrim një vendim si komision dhe ja paraqesim seancën plenare. Aty ku mazhoranca dhe opozita u ndan, gjë që çoi mos miratimin nga ana e opozitës së draftit në tërësi, ishte ndryshimi i datës që përcakton se kur nisin dënimet e komunizmit, nga 29 nëntor të 44-s në ligjin ekzistues, në 25 tetor të poktë viti. Shtimi me një muaj nga data e çlirimit të periudhës që përfshin dënimet e komunizmit, ngjalli reagimin e opozitës, e cila tha se ligji le hapësirë për përfshirjen e dëmshpërblimeve dhe të bashkëpunëtorëve të fashizmit. Në këtë hapje periudhe të padrejtë, të paligjshme, mund mos përfitojnë edhe individ të cilët kanë qenë bashkëpunëtorë të fashizmit. Për mua është e papranueshme që ky kuvend t'i japi dritën jeshile një mundësi të tillë. Nuk do ta kisha shumë merak këtë punë. Nuk besoj se ka shpëtuar ai kolaboracionist. Okay. Jo të përfshim ty. Jo të përfshim ty sekretarin e parë Tiranës për rinin. Dakor, faleminderit. Ngelon, nuk ngelon, jo më jo. Jo më fillojmë me ata, jo më jo fillojmë, po prit, fillojmë ke ata një. Fillojmë ke ata që kanë dhënë ndonjime. Edhe ke fukur orët ke tu amendament po e bëj. Amendament po e bëj. Projekt ligji parashikon që kategoria ishte dënuarve politik të marrin në dy këste, dëmin e plot financiar brenda 12 muajve nga miratimi i këtij ligji. Të dënuarit politik janë kthyer dhe në qendër të vëmendjes politike të ditëve të fundit, ku janë përfshirë dy partitë kryesore politike në vend. Partia Demokratike, e cila ishte partia e parë opozitare pas rrëzimit të regjimit komunist 20 vite më parë, por edhe të Parti Socialiste që rrjedh nga partia që dënoi ishte dënuarit politik gjatë regjimit komunist, e cila kohët e fundit është artikuluar mjaft qartë në programe që e mbështesin këtë shtresë. Por akuzat kryesore për mos trajtimin financiar siç duhet të saj, bien kryesisht mbi Partinë Demokratike si partia që ka mbrojtur që në themelim të drejtat e ishte dënuarve dhe përndjekurve politik dhe që përpasoi ka marrë rregullisht votat e tyre në të gjitha zgjedhjet.